Herën e kalume, folëm për një temë të rëndë. Folëm për dhunën. Për mënyrën se si shpesh I japim më shumë hapësinë shkatërimit se sa ndërtimit. Ama sot du me folë për anën tjetër. Sepse nëse gjithmonë flasim për ata që shkatrojnë, harrojmë njerëzit që çdo ditë ndërtojnë. Ndërtojnë familje, një biznes, një ide, një ëndër, një të ardhme. Ndërtimi nuk fillon me beton. Nuk fillon me tulla. Ndërtimi fillon me vendime. Dhe pyetja nuk duhet më kanë çka po shkatrohet, por çfarë po ndërtojmë. Ju ngjat jeta dhe mirë se vini në emisionin numër 2. Unë jam Uran Këqiku dhe kjo është emisioni jam Zëllep. Kur ndëgjojmë fjalën ndërtim, shpesh mendja na shkon te diçka konkrete. Te një ndërtesë, te një shtëpi, te një rrugë. Diçka që mundemi me prek me dorë. Po ndërtimi nuk fillon gjithmonë me gur. Shpesh fillon me një ide. Një ide që dikush e ka pas dikur, kur askush tjetër nuk e ka pa. Sot shumë gjëra na duken normale. Ama dikur ka qenë vetëm një mendim në kokën e dikujt. Një shkollë ka fillu me dëshirën për me mësu. Një këngë ka fillu me një emocion. Një kompani ka fillu me një rrezik. Një ndryshim në shoqëri ka fillu me një person që ka vendosur me fol. Çka do të thotë me ndërtu? Me ndërtu do me thonë me marrë diçka që nuk ekziston ende dhe me I dhënë forma saj. Po ndërtimi nuk është vetëm krijem. Për me ndërtu diçka të re, shpesh duhet me ndryshu diçka brenda vetës. Secili prej nesh çdo ditë ndërton diçka.
atëherë kur nuk e kuptojmë. Një fjalë që ja themi diku mundet ose me ndërtu, ose me rënu. Një zgjidhje që e bojmë sot mundet me kriju një të ardhme tjetër nesër. Edhe vetë shoqënia jonë është një ndërtesë. Çdo gjenerat e vendos nga një tull. Çfarë tullash po vendosim ne? Të frikës? Të urrëqjes? Të ndarjes? Apo të dijes? Të respektit? Apo të krijimit? Ndoshta problemi më i madh është që shumë njerëz presin që dikush tjetër me ndërtu. Presin pe shtetit, presin pe politikanëve, presin pe dikujt tjetër. Ama çdo shoqëri është pasqyra e njerëzve që e përbojnë. Ndërtimi fillon kur një person vendos: unë kam përgjegjësi. Edhe jo sepse një person mundet me ndryshu krejt botën, por sepse çdo ndryshim i madh ka fillu me një person. Pra pyetja nuk është apo ndërtohet diçka, sepse diçka gjithmonë është duke u ndërtuar. Pyetja është, çfarë po ndërtojmë ne? Ka një gjë shumë interesante të njëri. Shpesh në tërheq ma shumë ajo që prishet se sa ajo që ndërtohet. Një lajm për një konflikt, për një skandal, ose një përplasje. Mundet me marrë mira shikime e klikime brenda pak minutash. Ama një histori për dikë që ka punuar me vite për me ndërtu diçka, shpesh kalon pa u vrejt. Pse ndodh kjo? Pse shkatrimi shpesh bëhet spektakël, kurse ndërtimi mbetet në heshtje? Ndoshta sepse shkatrimi është i menjëhershëm. Një ndërtesë mundet me u rënu për disa sekonda. Ama me ndërtu duhen vite. Një marrëdhënie mundet me u prish me një fjalë. Ama me kriju besim duhet kohë. Një reputacion mundet me u dëmtu për një moment. Ama me ndërtu një emën duhet një jetë. Dhe kjo është një nga sfidat e kohës sonë. Algoritmet shpesh e shpërblejnë reagimin. Sa ma shumë zemrim, sa ma shumë konflikt, sa ma shumë dramë,
aq më shumë vëmendje merr. E pyetja është: ajo që merr më shumë vëmendje, a është ajo që ka më shumë vlerë? Një video prej disa sekunda, kur dikush sillet keq, mundet më shpërnda mira herë. Ama një profesor, i cili për 30 vjet i ka ndihmu me qindra nxënës, askush nuk e njeh. Një prind i cili sakrifikon për çdo ditë për familjen, kur nuk bëhet viral. Ama ndoshta ai ose ajo janë ndërtuesit më të mëdhej të shoqërisë sonë. Dhe këto duhet me pyet veten: çka po ushqejmë? Çfarë po shikojmë? Çfarë po shpërndajmë? Sepse çdo klikim, çdo koment, çdo shpërndarje është një votë për atë botë të cilën duajmë po. Edhe në kulturën tonë, shpesh kemi pas tendencë me kujtu ma shumë momentet e dhimbjes. E kjo është pjesë e historisë sonë. Po krahas dhimbjes, ka gjithmonë një krijim. Populli jon nuk ka mbijetu vetëm se ka ditë me rezistu. Ka mbijetu sepse ka ditë me kriju. Ka kriju këngë, ka kriju art, ka kriju familje, ka kriju dije. Shkatrimi gjithmonë bën zhurmë. Ama krijimi punon në heshtje. Ama ajo që ndërtohet në heshtje, gjithmonë zgjat më gjatë. Prandaj, kur e hap telefonin nesër, me çfarë do të zgjedhësh me ushqy? Një konflikt tjetër, apo një ide me të cilën mundesh me kriju diçka? Sepse në fund, ne nuk jemi vetëm konsumues të asaj që shohim. Ne jemi pjesë e ndërtimit. Edhe pa e kuptu, çdo ditë jemi të ndërtu diçka. Kur flasim për njerëzit që ndërtojnë, shpesh na shkon mendja te emrat e mëdhej, të njerëzit që i shohim në skenë, të ata që kanë sukses, të ata që kanë famë.
Por miliona njerëz çdo ditë janë duke ndërtuar diçka. E shumica e tyne nuk do të jenë kurrë në një titull lajmi. Ata janë ndërtuesit e padukshëm. Njerëz që nuk kërkojnë dua trokitje. Ama pa ta, shumë gjana nuk do të ekzistonin. Një mësues i cili çdo mëngjes hyn në klasë. Ndoshta ai nuk e sheh me njëherë rezultatin. Por një ide që ai e mbjell sot mundet me ndryshu jetën e një fëmije pas 10 vitesh. Një prind që punon çdo ditë dhe sakrifikon gjithçka. Sepse mundohet me i dhonë fëmijët vetë diçka më të mirë se ajo që ka pas veç vetë. Ky është ndërtim. Një artist që krijon edhe kur askush nuk e dëgjon. Një muzikant që shkruan një melodi. Një piktor që e krijon një vepër. Një shkrimtar që shkruan një faqe. Çdo krijim fillon në heshtje. E problemi është që ne shpesh e kërkojmë vetëm rezultatin. Dua me pa suksesin, por nuk dua me pa procesin. Dua me pa ndërtesën e përfunduar. Po i harrojmë ata të cilët e vendosën çdo tull. E shumë shqiptar në përbot janë ndërtues të padukshëm. Njerëz cilët janë larg vendit të lindjes. Askush nuk e sheh luftën që e kanë kaluar për me arrit deri aty. Kjo më kujton diçka shumë njerëzore. Secili prej nesh e ka një pjesë të historisë që të tjerët nuk e shohin. Netët kur ke mendu me u dërzu. Momentet kur kem pas frikë. Ditët kur kem vazhdu edhe pse ka qenë vështirë. Këto janë ato pjesë të padukshme të ndërtimit. Jo çdo ndërtues e mban një helmet. Jo çdo ndërtues e ka një kompani. Jo çdo ndërtues e ka një emër të njohur. Ama çdo person i cili jep diçka të mirë kësaj bote, është duke ndërtu. Prandaj sot, dua me bo një pyetje secilit që po na shikon. A e ke vrejt ndonjëherë një ndërtues të padukshëm në jetën tënde? Dikë që ndoshta asnjëherë nuk e ka marrë falënderimin të cilin e meriton. Një person
që ka ndiku te ti shumë, pa e kuptu hiq. E ndoshta edhe ti, je ai person për diko tjetër. Sepse bota nuk ndërtohet vetëm nga njerëzit që shihen. Bota ndërtohet nga ata që punojnë në heshtje, nga ata që mbjellin sot, edhe pse nuk e din se kush do ta shijoj hijen nesër. Pas gjithë këtyre që folëm, mbetet një pyetje. Jo për shoqërinë, as për politikanët, dhe jo për dikë tjetër, por për ty. Çka je ti duke ndërtu sot? Sepse ndonjëherë kalojmë shumë kohë duke analizu botën rreth nesh. Po harrojmë me pyet veten. Çfarë po krijoj unë çdo ditë? Çfarë po lopas vetes? Ndërtimi fillon me gjona të vogla, me një zakon të ri, me një mendim pozitiv, me një aftësi të re që e mësojmë, me një gabim për të cilët nxjerrim mësime, me një vendim që na afron me personin me të cilin dohemi më bo. Sepse vetja jonë është një projekt. Një projekt që nuk përfundon kurrë. Çdo ditë e kemi një mundësi të re të vendosim një tull tjetër. Një tull me karakter. Një tull me dije. Një tull në marrëdhëniet tona. Ama duhet me qenë të sinqert me vetveten. Çfarë po ndërtojmë realisht? Apo ndërtojmë diçka që do të na bëj krenar? Apo vetëm po reagojmë ndaj asaj që ndodh rreth nesh? Sot jetojmë në një kohë ku shumë njerëz e ndërtojnë vetëm një pamje të vetes. Një imazh për të tjerët. Edhe pyetja është: çfarë po ndërtojmë kur askush nuk na shikon? Karakteri nuk ndërtohet para kamerës. Karakteri ndërtohet në momentet kur nuk ka publik. Kur zgjedhemi me qenë të drejtë, edhe atëherë kur askush nuk na kontrollon. Kur vazhdojmë me punu, edhe kur askush nuk duar troket. Kur flasim, edhe kur egoja na thot me mbajt inat.
Këto janë gurët e vegjël të një jete të madhe. Dhe çdo krijues patjetër që e njeh këtë proces. Një këngë nuk lind për një natë. Një ide nuk bëhet realitet për një ditë. Pas çdo krijimi që e shohim, ka shumë orë që nuk i ka pa askush. Ka dyshime, ka prova, ka dështime. Ama në fund, diçka ndërtohet. Do shta dikush që na sheh sot mundet me mendu, unë nuk kam ndërtu asnjë gjë. Ama ndoshta ti nuk e ke pa rrugën tënde. Do shta ke harru sa shumë ke ndryshu. Do shta gjanat që sot të duken të vogla janë themelet e diçka shumë më të madhe. Sepse ndërtimi nuk është garë me dikë tjetër. Secili e ka kohën e vet. Secili e ka rrugën e vet. Ama secili e ka një përgjithësi. E ajo është që mos me lën veten pa u zhvillu. Prandaj sonte, para se me gjyku botën, ndalu pak edhe shikoje veten. Edhe bëne pyetjen, çka jam unë duke ndërtu? Një frikë, një arsye, apo një të ardhme? Sepse në fundit, ajo që ndërtojmë çdo ditë, bëhet jeta jonë. Jo nesër. Jo një ditë. Por tani. Tani ndërsa flasim. Arritëm te fundi e pjesës parë. Sot folëm për ndërtimin. Jo për ndërtesa. Edhe jo për projekte. Por folëm për gjithçka që ne krijojmë për ditë. Folëm për ata se çka do të thotë me ndërtu. Sepse çdo gjë e madhe fillon me një ide të vogël. Folëm për mënyrën se si shpesh shoqëria jonë i jep më shumë vëmendje shkatërimit se sa krijimit. Folëm për njerëz që ndërtojnë në heshtje. Ata të cilët nuk kërkojnë famë. Ama pa ta, bota jonë nuk do të ishte e njëjtë. Dhe folëm për pyetjen më të rëndësishme. Çka je ti duke ndërtu? Prandaj, sonte du me jolon me një sfidë. Jo një sfidë për me tregu diçka para të tjerëve. Ama një sfidë për veten.
brenda javës që vjen, mundohu me bo një veprim që ndërton. Ndihmoje dika. Mëso diçka të re. Rregullo diçka që e ke lënë pas dore. Filloje atë që e ke shty për një kohë të gjatë. Ama bën edhe një gjatë tjetër. Gjeje atë ndërtuesin e padukshëm në jetën tënde. Dikë që ka bëu mirë për ty, ama ndoshta kur nuk i ke thonë faleminderit. Thëre, shkruaj, kallëzoj që e vlerëson. Sepse shumë njerëz që ndërtojnë nuk e din kur sa shumë ndikim kanë pas të tjerët. Ne shpresim që bota me ndryshu. Ama harrojmë që bota është ndërtuar prej zgjedhjeve tona, prej fjalëve tona, prej veprimeve tona, prej mënyrës se si sillemi kur askush nuk na sheh. Çdo ditë, dikush është duke ndërtuar diçka. E pyetja është, a do të jesh edhe ti pjesë e atij ndërtimi? Miq të dashur, përveç sponsorëve dhe mbështetësve, jam në kërkim edhe të një partneri strategjik. Dikuj që nuk e sheh vetëm ku është zella sot, por ku mund të jetë pas 1 apo 2 sezoneve. Dikuj që kupton se gjanat me vlerë nuk ndërtohen brenda natës. Dikuj që e sheh potencialin para se ta shohin të tjerë. Zëllab është ende në fillim të rrugtimit të vet. Por unë besoj se së bashku mund të ndërtojmë diçka që ka vlerë afatgjate për shqiptarët kudo që jetojnë. Nëse ndani të njëjtin vizion dhe mendoni se mund të krijojmë diçka me vlerë së bashku, ju ftoj me na kontaktuar. Sepse nganjëherë, një ide e mirë ka nevojë për mbështetje. Por nganjëherë ka nevojë për partnerin e duhur. Kur folëm deri tash për ndërtimin, folëm për njerëzit, për karakterin, folëm për shoqërinë, folëm për zgjedhjet të cilat i bëjmë çdo ditë. Ama njerëzimi gjithmonë ka pas një dëshirë tjetër. E ka pas dëshirën me kriju, me shpik,
me ndërtu rrjete të cilat na ndihmojnë me shku më larg. Prej rrotës së parë deri te kompjuteri. E sot jemi para një prej ndërtimeve më të mëdha për të kohës sonë. Jemi para inteligjencës artificiale. Ama çdo teknologji e madhe e ka një pyetje pas vetes. Jo vetëm çka mundet me bëu teknologjia, po kush po e ndërton atë? Edhe për çfarë qëllimi? Sepse edhe teknologjia është një ndërtesë. Vetëm se tullat e saj nuk janë gur. Janë ide. Janë matematikë. Janë vite kërkimi. Janë miliona orë punë nga ata njerëz që shpesh nuk i shohim. Në këtë pjesë të The Lab do të shohim njerëzit të cilët po e ndërtojnë këtë ardhmë. Do të flasim për inteligjencën artificiale si teknologji, për sfidat, dhe për pyetjen më të rëndësishme të saj. A do jemi vetëm përdorues të saj? Apo do të kontribuojna edhe në ndërtimin e saj? Kur ndëgjojnë fjalën inteligjenca artificiale, shumë njerëz mendojnë për filma, mendojnë për robot, për makina të cilat mendojnë sikur njerëzit. Por realiteti është vetëm pak më ndryshe. Inteligjenca artificiale është një përpjekje e njerëzve për të kriju ato sisteme të cilët mësojnë vetëm nga informacioni. Informacionin të cilin mund të analizojnë. Edhe në këtë mënyrë që mund të ndihmojnë në zgjidhjen e problemeve. Një fëmijë mëson duke parë. Një fëmijë sheh. Një fëmijë ndëgjon. Një fëmijë provon. Gabon. Por mëson. Edhe sistemet e inteligjencës artificiale trajnohen me shumë shembuj të ndryshëm. Ama mënyra se si funksionojnë ato është krejt ndryshe nga mendja njerëzore. Por ajo që është interesante nuk është veç makina. Është njeriu pas saj. Sepse çdo teknologji ka fillu me një pyetje njerëzore. Si mundemi me bë këtë? Si mundemi me zgjidh këtë problem? Inteligjenca artificiale nuk filloi me një makinë.
Ajo filloi me imagjinatën e njerëzve. Me njerëz të cilat menuan për mundësi që dikur na u dukshin të pamundura. Çdo ndërtesë e madhe fillon me një ide. Edhe inteligjenca artificiale filloi me një ide. Kur flasim për inteligjencën artificiale, shohim vetëm produktin final. Një aplikacion, një program, një teknologji e cila duket që u shfaq krejt papritmas. Po pas çdo teknologjie të madhe, ka njerëz. Njerëz që kanë kaluar vite duke mësuar. Njerëz që kanë provuar, që kanë dështuar. Amo ata gjithmonë kanë vazhduar. Sepse ndërtesat më të mëdha të njerëzimit nuk ndërtohen vetëm me materiale. Ato ndërtohen me dije, me bashkëpunim, me njerëz të cilët sjellin aftësi të ndryshme. E kur flasim për inteligjencën artificiale, nuk flasim vetëm për një person të vetëm. Flasim për mira njerëz. Flasim edhe për shkencëtar të cilët e studojnë se si këto makina funksionojnë. Flasim për inxhinier të cilët i ndërtojnë sistemin. Flasim për specialistë të sigurisë të cilët i mendojnë rreziqet. Flasim edhe për dizajner të cilët mundohen me bo teknologjinë të dobishme për neve njerëzve. E si cila pjesë e kësaj ndërtese e ka ndërtuesin e vet. Kur flasim për njerëz me prejardhje shqiptare, të cilët kanë qenë pjesë e kësaj bote, një emër që të gjithë ne shqiptarët e njohim është Mira Murati. Ajo është me prejardhje nga Shqipëria. Ajo u bë një nga figurat më të njohura në fushën e inteligjencës artificiale. Si një inxhiniere dhe lidere teknologjie. Ajo ka pas role të rëndësishme. Në zhvillimin dhe produktin e inteligjencës artificiale. Ama historia e Mira Muratit e tregon një diçka shumë më të madhe. Prejardhja nuk është për kufizim. Edhe një person nga një komunitet i vogël mundet me kanë pjesë e ndryshimeve të mëdha globale. E kur njeri shqiptar e shen një histori të tillë, mesazhi nuk do të jetë vetëm sa mirë që një shqiptare arriti atje. Mesazhi duhet të jetë
edhe unë muj me kriju diçka me vlerë. Ama duhet me kuptu edhe diçka tjetër. Teknologjitë e mëdha nuk ndërtohen nga një heroj i vetëm. Pas çdo emri që bëhet publik, ka qindra dhe mira njerëz që punojnë në heshtje. E kjo lidhet me atë që folëm më herët në këtë epizod. Ata janë ndërtuesit e padukshëm. Ndoshta nuk i njohim emrat e tyre. Ndoshta nuk i shohim në lajme. Ama pa ta, kjo teknologji nuk do të ekzistonte. Prandaj, kur e përdorim një teknologji të re, është mirë me kuptu që pasojna nuk ka vetëm një makinë. Ka njerëz, ka ëndra, ka vite pune, ka një histori njerëzore. Inteligjenca artificiale është ndërtuar nga njerëzit. Dhe pyetja nuk është çfarë mund të bëj inteligjenca artificiale, po çfarë do të zgjedhim ne të ndërtojmë me inteligjencën artificiale. Sa herë që njerëzimi ndërton diçka të re, lind edhe një pyetje. Jo vetëm çka muj me bo me këtë, ama edhe a duhet ta bëjmë. Sepse inteligjenca artificiale ka sjell shumë entuziazëm, ama ka sjell edhe shumë frikë. Disa nga ne shohin mundësi të mëdha, kurse disa të tjerë shohin rreziqe. Dhe të dyja palët kanë arsye për të menduar. Njerëzit kanë frikë nga gjërat që nuk i kuptojnë. Kjo ka ndodhur shumë herë në histori. Kur erdhën makinat e para, shumë njerëz menduan se do të ndryshonin botën në një mënyrë të rrezikshme. Kur erdhi interneti, shumë njerëz nuk e dinin se ku do të na çonte. E sot, jemi në një moment shumë të ngjashëm. Dhe një pyetje e madhe është: a do ta zëvendësoj inteligjenca artificiale njeriun? Realiteti është më kompleks. Ama disa profesione patjetër se do të ndryshojnë. Edhe disa mënyra pune të tjera do të transformohen. Por teknologjia shpesh na ka mësu se nuk e zhduk gjithmonë punën. Ajo krijon edhe mundësi të reja. Ama ekziston një pjesë të cilën nuk duhet të harrojmë. Teknologjia nuk ka qëllime.
Jemi ne njerëzit të cilët vendosim se si e përdorim. Një thik mund të përdoret për me kriju diçka, ose të përdoret për me dëmtu dikë. Problemi nuk është vetëm mjeti. Problemi është zgjedhja e atij ose asaj që e përdor. Prandaj, inteligjenca artificiale kërkon përgjegjësi. Kërkon njerëz të cilët mendojnë për pasojat. Kërkon pyetje të vështira. Si e mbrojmë privatësinë? Si e luftojmë informacionin e rreshëm? Si sigurohemi që teknologjia të përdoret për të ndihmuar? Dhe ne si shoqëri duhet ta bëjmë këtë diskutim. Teknologjia nuk është diçka që ndodh vetëm diku larg. Ajo ndodh këtu, në shkollat tona, në bizneset tona, në jetën tonë të përditshme. Pyetja nuk është a do të vjen inteligjenca artificiale, sepse ajo tash vetëm ka ardhur. Pyetja është, a do të dim ta përdorim me mençuri? Sepse çdo mjet i fuqishëm e kërkon një përdorues të ndërgjegjshëm. Ndoshta sfida më e madhe nuk është me ndërtu makina më të zgjuara. Po të bëhemi njerëz më të mençur në mënyrën se si i përdorim ato makineri. Prandaj, inteligjenca artificiale nuk duhet të shihet vetëm si kërcënim. E kurse si kur magji, ajo është një mjet. E ardhmja e saj do të varet nga vlerat, nga vendimet dhe nga përgjegjësia e jonë. Teknologjia mund me na dhënë fuqi, ama drejtimi ku shkojmë varet nga ne, sepse në fund nuk janë makineritë të cilët e ndërtojnë të ardhmen. Jemi ne njerëzit. Kur flasim për të ardhmen, shpesh e pyesmi vetëm: kush do ta ndërtojë të ardhmen? Ato ta ndërtojnë kompanitë e mëdha, ndoshta shtetet më të zhvilluara. Ato ta ndërtojnë njerëzit vetëm ata të cilët kanë shumë mundësi? Jo. E ardhmja ndërtohet nga njerëzit të cilët vendosin për me mësu. Dhe ne shqiptarët kemi qenë gjithmonë pjesë e ndryshimeve. Ama sfida e gjeneratës së sotme është pak më ndryshe. Sot nuk mjafton vetëm me përdor teknologjinë. Duhet me kuptu
duhet me kriju. Duhet me qenë pjesë e saj. Shumë njerëz sot përdorin aplikacione. Përdorin rrjete sociale. Dhe patjetër e përdorin edhe inteligjencën artificiale. Dhe pyetja është, a jemi ne vetëm konsumues të asaj që ndërtojnë të tjerët? Apo përgatitemi edhe ne me ndërtu diçka? Sepse një shoqëri nuk ecën përpara, vetëm kur e përdor atë që ekziston. Ajo ecën përpara kur krijon vetë diçka të re. E të rinjë shqiptar sot kanë mundësi që askush nga brezat e tona përpara nuk i ka pas. E ke mundësin me mësu nga universitetet më të mira të botës. Mund të punoj me njerëz nga vendet të ndryshëm. Mund të krijoj një ide nga dhoma e tij. Një kompjuter, një lidhje interneti dhe një dëshirë për të mësuar. Vetëm këto mjaftojnë dhe mund të jenë një fillim për diçka shumë të madhe. Ama teknologjia nuk është vetëm pajisje. Nuk është ta kesh telefonin më të ri. Nuk është vetëm të mësosh të punosh me një program të ri. Teknologjia është mënyra se si mendojmë. Është aftësia për të zgjidhur probleme. Është kurioziteti. Është krijimtaria. Dhe patjetër që gjua jonë e ka një rol në këtë të ardhme. Sepse çdo teknologji bëhet më e dobishme atëherë kur i kupton njerëzit. Kur e kupton kulturën, kur e kupton mënyrën se si komunikojmë. E shqipja jonë duhet patjetër të jetë pjesë e kësaj bote digjitale. Dhe jo si gjuhë që e përdor teknologjinë, po si gjuhë që kontribon në të. Për shqiptarët kudo në botë. Ky patjetër se është një moment interesant. Nuk ka më rëndësi vetëm ku ke lindur. Nuk ka rëndësi ku jeton. Ajo që ka rëndësi është ajo se çka vendos ti të ndërtosh. A ndërton një ide, një aftësi, një projekt, një zgjidhje, prandaj du me lon me një sfidë të dytë. Jo me ble teknologjinë e fund, por me mësu diçka të re. Dhe nëse je i ri, mëso një teknologji të re digjitale. E nëse je prind, inkurajoje fëmijën tënd me kriju, e jo vetëm me konsumu.
E nëse je profesionist, shiko se si mundesh me përdor teknologjinë për me përmirësu punën tënde. Sepse krejt në fillim në këtij epizodi, pyetëm se çka të vyn për me kriju. Dhe përgjigja është e njëjtë, si në shoqëri, si në teknologji, si në jetë. Ndërtimi fillon me një ide. Inteligjenca artificiale është një nga ndërtesat më të mëdha që njerëzimi po ndërton sot. Ama historia ende nuk është shkruar. Sepse gjenerata jonë mund të vendosë një tull në këtë ndërtesë. Dhe pyetja nuk është vetëm çfarë do të na sjellë ardhmja. Pyetja është, çfarë do të sjellim ne në të ardhmen? Sepse jemi duke ndërtuar dërsa flasim tani.